Historia fillon me Adamin dhe Evën, të cilët e dëgjuan zërin e djallit në vend që të dëgjonin zërin e Perëndisë. Ata nuk u bindën dhe marrëdhënia e përsosur mes Perëndisë dhe njerëzit u prish. Ata u bën njerëzit e parë që përjetuan mëkatin dhe vdekjen që mëkati e shkakton. Ata munduan të afshinin veten e tyre me gjethe të pemve për të mbuluar turpin e tyre, por Perëndia nuk ishte i kënaqur me mbulesat të tilla. Ai në vend të kësaj, i mbuloi ata me rrobat të bëra nga lëkura e kafshëve. Perëndia vet bëri flimin e parë të një kafshe për të mbuluar turpin e tyre. Adami dhe Eva kishin dy fëmijë, Kainin dhe Abelin. Kaini bëri një ofertë frutash Perëndis nga fruta që ai kishte rritur, përderisa Abeli bëri ofertë flimin e një kafshe, një flim gjaku. Perëndia e pranoi flimin e Abelit, por jo të Kainit. Pse? Sepse mëkati kërkon vdekjen, na ndan nga Perëndia, dhe duhet të paguhet me jetë. Me xhelozinë që kishte Kaini, ai vrau Abelin dhe kështu dërgoi një pjesë të madhe të njerëzimit drejt një rrugë të errët. Qindra vite më vonë, gjërat ishin bërë aq shkeq sa që Perëndia tha që nuk kishte asnjë njerëz në tokë që meriton të jetojë. Askush përveç Noeut dhe familjes së tij. Perëndia kërkoi nga Noeu të ndërtonte një anije të madhe dhe duke bërë kështu të predikonte këtë mesazh. Gjykimi për mëkatin po vjen dhe ka vetëm një mënyrë për të shpëtuar dhe për të marrë mëshirën e Perëndisë. Arka. Ata e përqeshën dhe u tallën me Noeun, deri në momentin kur shiu erdhi nga qielli dhe ujrat shpërthyen nga thellësitë, përderisa njerëzit ishin të papërgatitur. Përmbytja mbyti çdo njerëz dhe kafsh, dhe bota u zhduk për shkak të mëkatit të saj. Vetëm Noeu, familja e tij dhe kafshët që Perëndia kishte sjellur tek Arka, shpëtuan. Pastaj erdhi Abrahami, ati i besimit. Perëndia kërkoi nga ai që të merrte birin e tij dhe ta flijonte në një mal. Abrahami u trazua nga ky urdhrim, por ai u bind Perëndisë. Ai e vërtetoi besimin e tij me vepra dhe e mori birin e tij tek mali i Moriave. Por në atë moment, teksa Abrahami deshi ta flijonte birin e tij, Perëndia e ndaloi dhe siguroi një kafsh për të marrë vendin e birit të tij. Kjo kafsh shpengoi, zëvendësoi e bleu sërish birin e tij, gjak për gjak, jet për jet. 400 vite kaluan dhe Perëndia e dërgoi Mojsiun që ta largonte popullin e Izraelit nga Egjipti. Faraoni, mbreti i Egjiptit, nuk e pëlqeu këtë gjë. Dhe për këtë shkak Perëndia e dënoi me 10 fatkeqësi. Për ndëshkimin e fundit, Perëndia ndërgoi engjëllin e vdekjes që të vriste të parlindurin e çdo shtëpie. Përveç të njerëzve që ishin urdhëruar të flionin një qengj dhe të lyenin dyert e shtëpive të tyre me gjakun e tij. Nëse engjëlli kishte për të parë gjakun, ai do ta dinte se fëmijët brenda asaj shtëpie janë shpenguar me anë të gjakut. Që të dy, hebrejn apo egjiptas, sklever apo të lirë, nëse ata do t'i bindeshin urdhrimit të Perëndisë, fëmijët e tyre do të mund të shpëtoheshin. Nëse jo, në atë natë ndodhi, që ashtu si Mojsiu kishte profetizuar, një vajtim i madh u dëgjua në gjithë Egjiptin, në çdo shtëpi që kishte refuzuar mëshirën e Perëndisë nëpërmjet sakrificës. Më vonë Mojsiu i dha popullit librin e Torës, në të cilin Perëndia përshkroi një ritual për ta mbuluar mëkatin e njerëzve. Mëkatari solli një flim të një kafshe tek prifti, vendosi duart e tij mbi kokën e kafshës, që të simbolizonte se mëkati dhe turpi i tij u transferuan tek ajo kafshë. Pastaj kafsha u flijua, gjaku u derdhi, mëkati i njeriu të mbulua. Mbreti David dhe profetët ndoqën mësimet e Torës të dhëna nga Mojsiu. Por ata menduan me vete, a munden me të vërtet gjaku i kafshëve të mbuloj mëkatin e njeriut? Apo a janë këto shenja dhe simbole që të tregojnë diçka për të ardhmen? Davidi profetizoi për ardhjen e një personi, një mbreti, një mesije, një pas ardhës i mbretit David, i cili do të sëndonte dhe mbretronte me fuqi, por që do të ishte pashtu një njeri për ullur me një zemër dhe mshurie. Ky mesija do të ishte i pa mëkat, i përsosur pa të meta, i pa fajshëm.
Ai do të vuante dhe të vdiste të bëj flijim i denjt. Ai do të bëj sakrifica e madhe. Jezusi u lind në një shtall, sepse askush nuk kishte një vend për të. I lindur nga një e virgjër, i lindur plotësisht i pastërt. Një njeri mbretëror, por i varfër, pasardhës i mbretit David. Barin të varfër dhe dietar të pasur, erdhën nga lindja që të nderonin fëmijën e lindur, dhe dëshmonin që ai me të vërtet ishte ai që duhej të vinte, Mesia, të cilin shkrimet e kishin premtuar. Jezusi predikoi dashurinë, të vërtetën, paqen për ulësin. Ai ishte një zdrukthtar i përulur, por një filozof i shkëlqyer. Ai ofendoi hipokritët fetar, të cilët më shumë shqetësoheshin për ritualet sesa për të dashur Perëndin. Por Jezusin e deshën të varfrit, të përulurit, të penduarit dhe mëkatarit. Ai shëroi të shurdhërit, të deformuarit dhe demonizuarit. Ai po ashtu ngjalli njerëz të vdekur. Një njeri pas tre, një mësues e ndacak, një revolucionar i cili thirri njerëzit që e donin Perëndin, që ata të jetonin një jetë të plotë. Jezusi vetë thirri Perëndin atin e tij dhe i tregoi gjithë njerëzimit, i gjithfuqishmi, ju do juve si një baba. Perëndia donte që të lidhej me njerëzit sikur të ishin fëmijët e tij, por kishte një problem. Ata ishin ende mëkatar, ndërsa Perëndia është i shenjtë. Mëkati i njerëzit, duke filluar me Adamin, kishte ndarë njerëzit nga Perëndia i tyre. Dhe Mesia e dinte se çfarë duhet të bënte, që të sillte ata prapë tek Perëndia. John Pagzori profetizoi për Jezusin duke thënë: "Shihni, qengji i Perëndis, që heq mëkatin e botës." Jezusi ishte Mesia, i zgjedhur për të bëjë sakrifica e madhe. Duke mos mëkatuar kurrë, ai ishte i shenjtë, i pastërt, i përsosur dhe i denjtë. I pafajshmi për fajtorin, i shenjti në shkëmbim për mëkatarin. Aja bëri këtë gjë për atin e ti, të paguan të çmimin për mëkatin e njerëzimit, të shliron të ata nga sklavëria e mëkatit, dhe t'i kthente atyre atë që Adami kishte humbur, marrëdhënien e përkryer me Perëndin. Jezusi vdiq në kryq, jo për shkak të hebrejve apo romakve, por për shkak të dorës së Perëndis, atit të ti. Perëndia sakrifikoi Jezusin që të përmbushej atë që ishte shkruan nga profetet, që ai të bëjë qengji i Perëndis, i cili merr mëkatin e botës, mëkatin tim dhe tëndin. Por ai nuk mbaroi me kaq. Pas 3 ditësh Perëndia ngriti Jezusin, Mesin, nga të vdekurit si një premtim ndaj atyre që besuan në të, që edhe ata të ngritin në jetë të përjetshme. Pas kësaj, Jezusi premtoi dishepujve të vetë që do të kthehej përsëri, por kësaj radhe si gjykatës të mbret. Mesia është dhurata e Perëndis për njerëzimin, që ata të mos vdesin në mëkatin e tyre dhe të ndahen prejtësisht nga Perëndia, por duke pranuar sakrificën e Jezusit, ata do të mund të kthehen marrëdhënies së përkryer me Perëndin. Por si çdo dhuratë tjetër në jetë, ajo nuk bëhet e jotja deri kur ta marrësh.